Ky vit, që është dhe i fundit i këtij mandati të qeverisjes vendore, do të njihet ndryshe dhe si viti ku rregullohen rrugët më problematike të qytetit të Durrësit. Bashkia ka zgjedhur qiesën dhe ka miratuar një sër fondesh të konsiderueshme në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës rrugore. Rruga Aleksandër Goga, që nga Bashkia deri në Porto Romano, është arteria më e rëndësishme e qytetit, pasi e përshkon atë mes për mes. Gjendja e saj është tepër e amortizuar dhe e dal thuaj krejtësisht jashtë përdorimit. Në të njëjtën gjendje kanë qenë dhe rrugët dytësore që lidhin lagjet e qytetit me këtë rrugë, si rruga Mujo Ulqinaku, Hysem Mysketa e tjerë. Përveç gropave të shumta dhe kanalizimeve që kanë qenë të bllokuara, në kohë rreshje këto lagje përmbytheshin. Por dimri që vjen duket se do të gjejë ndryshe këtë rrugë, e kjo fal fushatës elektorale. Fondi prej 160 milion lekësh për rrugën Aleksandër Goga u ndoq nga miratimi i disa fondeve të tjera për rrugët dytësore. Ndërkohë kësaj radhe puna filloi me kanalizimet. Pusetat dhe kanalet janë ndërtuar nga fillimi në shumë segmente të tjera. Forcat e bazës së NATO-s në Plepa kanë dhënë ndihmën e tyre në lëvizjen e materialeve inerte për punën e kryer në këto segmente. Deri tani ka përfunduar sistemi i kanalizimeve dhe asfaltimi i rrugës nga varrezat e reja të qytetit deri tek spitali. Aktualisht po punohet në përfundimin e punimeve në rrugën dytësore që të vazhdojë punat dhe në pjesët e mbetura të rrugës kryesore deri në sheshin kryesor të Durrësit. Rregullimi i rrugës Mujo Ulqinaku do të bëjë të mundur dhe vënien në funksionim të unazës së qytetit. Kjo pritet të lehtësojë te masat dhe të shpërndajë në mënyrë të rregullt trafikun. Afati i përfundimit të punimeve në këtë rrugë është në 10 ditë dhe përpara dimrit ato do të jenë gati.